Vidhet kabli i ndriçimit në autostradën Tiranë-Durrës. Autoriteti rrugor shqiptar ka njoftuar se në autostradën Tiranë-Durrës nga rreth rrotullimi Shqiponja kilometër 0 plus 000 deri në kilometrin 0 plus 820 u raportua nga ana e kontaktorit për mirëmbajtjen e këtij aksi tentativa për vjedhje të kabullit të linjës së ndriçimit në një gjatësi prej 820 metër. Njoftimi. Në autostradën Tiranë-Durrës nga rreth rrotullimi Shqiponja u raportua nga ana e kontaktorit për mirëmbajtjen e këtij aksi tentativa për vjedhje të kabullit të linjës së ndriçimit në një gjatësi prej 820 metër. Persona të paidentifikuar kishin gërmuar dhe thyer betonet, duke dëmtuar në shumë vende kabullin e ndriçimit në këtë gjatësi të rrugës dhe duke marrë një sasi. Falpunës së policisë së Tiranës dhe bashkëpunimit u bë e mundur identifikimi dhe kapja e autorëve, të cilët gjatë paradites së djeshme vodhën kabullin e energjisë elektrike për shtyllat e ndriçimit dhe për këtë do të dënohen sipas ligjit në fuqi. Kujdes, askush nuk ka të drejtë të cënojë apo vjedh pronën publike. Çdo shtetas që kryen vepra të tilla do të penalizohet me forcën e ligjit.